Selamun alaikum e mirëmbrëma. Të dashur të nderuar shikues e dëgjues të Radio Turizëm Pendimi dhe mirë se takohemi në emisionin ton të radhës javor fundjavë me provën. Me mua si autor e moderator i këtij emisioni për shpëtimin e senit, kurse si çdo javë ne kemi nderin dhe kënaqësinë që të presim me të përcjellim mysafir të ndryshëm, profilesh e profesionesh ndryshme. Secili për tyre më i veçantë se tjetri nga roli dhe funksioni që ka për jetën dhe veprimtarinë jo vetëm të tij ose të saj, por në nivelin më të gjerë. Në ekran tashmë po shihni një mori librash që janë të pakt nga ata shumë libra që autori në fjalë i ka shkruar gjatë gjithë jetës së tij dhe më ton të shkruaj edhe më tutje deri atëherë sa Zoti më ndihmon do të jap jetë. Unë kam dhënë në kënaqësinë që sonte të kem një hoxh, një shkrimtar, një veprimtar të qështjes kombëtare shqiptare, pra një ish ushtar, i cili i nxitur nga ideja e fesë edhe kontributit për atë ka shkruar qindra librash. Do të flasim për disa për tyre, në përmundësi për të flasim për gjithë për tyre, por do të shkëpusim pak nga historia, pak nga feja, nga shkenca dhe gjithçka që autori ka shkruar. Unë kam dhënë edhe një herë, po them që sonte të kam doktorin e shkencave islame, Muslim Urbani Hoxh. Selam aleikum, mirë erdhe dhe faleminderit që na nderove. Aleikum selam, faleminderit për ftesën. I nderuar, unë personalisht edhe mediumet që të kemi, jo vetëm juve personalisht, po me një bagazh jashtëzakonisht vogël për atij bagazhi të madh të veprave tua që e ke shkruar tash e sa vite. Unë po të kthej pak kohë Hoxh, po të kthej tek ai musliu i vogël. Drejtohem me Haxhi Musli në kuptimin e respektit. Haxhi Muslia ka dashur të jetë hoxha, ka dashur të jetë shkrimtar, ka dashur të jetë ai musliu që është sot, apo si ka rrjedhur ngjarja e jetës tënde? Faleminderit në rend të parë, falenderojmë Zotin e Madhërisëm që na ka bërë prej fesë islame. Dhe falenderojmë prindërit tanë që na kanë lënë këtë islam, që prindërit tanë me mundësitë e tyre na kanë edukuar në fenë islame. Edhe unë rrjedhi për një familje të mesme fetare islame, po fatkeqësisht ata nuk kanë pas mundësi të na furnizojnë me libra për të njohur fenë islame. Jo se nuk kanë dashur, po sistemi asaj kohe nuk ka lejuar që të ketë volum të madh të librave, po fatmirësisht në vitin 1978, nana më ka dhuru librin Ilmi Halle të Sherif Ahmetit, të do të thotë bazat fillestare. Dhe prej këtij momenti kam filluar pra që të lexoj për fenë islame dhe të kem njohuri fillestare të fesë islame. Mirë po, entuziazmi, dëshira e flakt për të njohur sa më shumë për fenë islame ka munguar në Kaçanik. Për këtë arsye, unë isha i regjistruar në shkollën e mesme ekonomike në Kaçanik. Dhe motrën e kisha të martuar në Saraj të Shkupit, në Gërçet. Dhe kështu, paralelisht duke u shkollu me fjalë tjera, duke e kry shkollën e mesme ekonomike në Kaçanik, e kam marrë rrugën për të shkuar në Shkup në çdo javë dhe pushimet verore dhe pushimet dimërore për të mësu elifin, pra shkronjat e Kur'anit, pastaj edhe tajvidin, pastaj edhe një pjesë të madhe të hifzit të Kur'anit. Mirë po paralelisht kësaj, isha nxënës i shkëlqyer në shkollën e mesme ekonomike në Kaçanik, për të mos thonë nxënësi më i miri i shkollës së mesme. Mirë po, për të shkuar atje, babi im për shkak se ka punu në Hekuruz dhe ka qenë në pension, kuptohet, e kemi pas të drejtën 10% për me pagu biletën për të shkuar në Shkup, me fjalë tjera në Gjoçe Petrov. Kështu që duke lexu në atë kohë se ai hadithën e Muhamedit a.s. këtë rast, ai i cili e merr rrugën për dituri, për të lutën edhe peshqit në thellësi të detit, edhe shpendët në qiell. Dhe normal, ky hadith, apo ky mesazh, apo kjo çështje e cila buron nga thënjet e Muhamedit a.s. ka bërë që unë të shtuneve të shkoj te stacioni hekurudhor, të pres gjysmë orë apo një orë, pastaj të udhtoj me tren deri në Gjoçe Petrov,
pastaj edhe të udhtoj në kamp 10 minuta, pastaj të hypi në autobus për 5-6 stacione, e pastaj me ecë në kamp edhe 10 minuta për të mësuar një pjesë të leximit të Kur'anit prej hafëzit tem, Hafëz Halimi. Dhe kështu kam vazhduar 3 vite të plota. Mirë, po pas e kam kryer shkollën e mesme, dëshira ime ka qenë të vazhdoj shkollën e mesme medresen, po që fatkeqësisht ka qenë e pamundur sepse vetëm isha i rritur. Dhe dëshira ime e plak të mësoj gjuhën arabe dhe të siguroj libra për adetarët e mi për njohuri islame, ka burue fillim e mbarim derisa sot e falenderoj Zotit ja kum arrit këtij qëllimi. Mashallah, një rrugtim as pak i lehtë, drejt dijes, një rrugtim ky që ka kërku mund, ka kërku sakrificë, ka kërku megjithatë për krahja familjes s'ka mungu, me gjatë kushtet vështira, me gjithë pushtetin serb që kemi pas për mi kry, si vazhdoi pastaj jeta e studimeve tutje? Shiko, prindërit kanë pas dëshirë, por nuk kanë pas mundësi. Në Kaçanik nuk kemi pas mundësi. Për këtë arsye une e ndej për obligim të them edhe ajetin kuranor wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Ademi a.s. pra baba i njerëzimit dhe baba i ynë, në rend të parë i ka mësue të gjitha njohurit, të gjitha shkencat. Mirë po, kur Zoti i Madhërisëm i ka urdhëruar melacet me i bë sejdë Ademit, nuk i ka urdhëruar atëherë kur Ademi a.s. ka qenë i paditur. Po, melacet i kanë bë Ademit a.s. me diturinë e tij. Pra këtu duhet të bëjmë dallimin në mes të njeriu të ditur dhe njeriu të paditur. Melacet i kanë bë sejdë diturisë së Ademit dhe Ademit a.s. Pra diturisë së njeriut dhe njeriut. Dhe duke u nisur nga kjo, se Zoti i Madhërisëm i ka urdhëruar melekët apo melacet me i bë sejdë Ademit, i ka urdhëruar në atë kohë kur Ademi i ka mësu të gjitha shkencat e kësaj bote. Dhe kjo më ka bërë që të më motivon që të angazhohem sa më shumë për dituri. Dhe padyshim se nuk kam arritur asgjë që ka nevojitet populli ynë të mësoj për dituri, sepse melekët luten për të diturin. E përmenda, edhe shpendët luten për të diturin, po edhe peshqet apo edhe gjallësat e detit luten për të diturit. Mi po tashti ne kalojmë në një fazë tjetër, edhe melacet luten për të diturin. Se melacet, të gjitha melacet të cilat i kanë bërë sejdë Ademit a.s., të gjitha melacet janë në shërbim të njeriut. Një pjesë e tyre i shkruajnë veprat e njeriut, një pjesë e tyre kujdesen për jetën e njeriut, një pjesë e melaceve për furnizimin e njeriut, një pjesë tjetër kujdesen për me e mbajt ekzistencën apo për me e mbajt tokën, dhe të gjitha këto melace për shkak të diturisë së njeriut. Dhe njeriu për të shpreh falënderim ndaj Zotit e shpreh edhe duke mësu dituri, si që ka thonë Muhamedi a.s. Dituria është një send i humbur i njeriut dhe e merë në çdo vend ku e gjen apo ku angazhohet për ta marrë. Dhe kjo ka qenë shkaku që une pasi e kam krye ushtërinë dhe pasi jam kthy nga ushtëria, jam regjistru me korrespondencë në medrese Alaudin në Prishtinë. Nuk ju dajte, rrugtimet për dije nuk ju dajte? Asnjëherë nuk ju kam dalë, mirë po problemi i dytë i imi ka qenë në atë kohë që unë i falenderoj për shembull disa prej profesorëve të asaj kohe të medreses, të cilët kanë pas dispencat dhe librat e tyre shkollore, pra të medreses. Mirë po pjesa më e madhe e tyre nuk ka pasën libra të lëndëve të tyre,
pra të medres, të profesorëve të medresës së asaj kohe. Dhe kjo më ka obligu që të shkoj të punoj në Rijek, pra punëtor krahu, dhe prej Rijekës kam shkuar në Bosnë dhe jam furnizu me literaturë të gjuhës bosnjake, edhe të medreses në Bosnë, po edhe të fakultetit të studimeve islame të asaj kohë të Bosnës. Kështu që kam filluar të mësoj edhe përpos që i kam porosit glasnikët e asaj kohe, pastaj Izbor Poslanikovi Haditha, e pastaj edhe libra të tefsirit, edhe të profesorve pra bosnjak, dhe duke u furnizu me ato literatur mbrenda 4 vite me korespondencë deri në vitin 1990 e kam kry medresen me korespondencë. Lutjet, hoqë ndërum, lutjet me laqeve dhe të peshve dhe të shpendve, pas kam bo kogja rezultat, pas kam lonë jo pak fryte. Jeni autor i botimit fundit të 17 libra me vepra, përthyes i fikut edhe i shumë veprave të tjera. Përqëndromi pak të pjesa e inkuadrimit tuaj pastaj në shërbim të popullit gjithmonë, me dijen tuaj në shërbim të popullit se imam. Para se me spjegu këtë pjesë, më lejoni të flasë pra për fazën e të rejtë, të vështërsive, të peripetive, apo të sfidave të mija. Në atë kohë, dëshira ime nuk kam jaftue me e kry medresen. Dhe atëhere ka qenën pra përkthys Rushdi Shabani i diplomës së medreses për të regjistruar në fakultetin e Kairos apo të ndonjë vendeve arabe. Kene titullin doktor. Po, interesimi im për të mësue sa më shumë ka egzistu dhe i kam thonë muë nuk më nevojitët medreseja nëse ajo nuk është si një patent, apo si një licencë, apo si një qelës për me shku në vendet arabe që të mësoj gjuhën arabe. Mi po mjetët financiare kanë mungu. Kam tentuar të shkoj në gurbet në Perëndim, nuk kam has apo nuk kam mund të gjej punë të përkohshme me siguru mjete dhe pastaj me shkue në studime në Kairo. Mi po fati asoj kohe në vitin 1990, në vërtet vitin 1982, 85, 86, 87, kam shkuar dhe kam punuar në Greqi, atëhere shkonim, mbledhnim domate dhe jam detyruar që 80 gajbe domate të mbledhin në dit, ashtu që të siguroj me vlerë të atëherit 90 marka apo 100 marka në dit, dhe mbrenda një kohe i kam të bu 7.000 apo 8.000 euro, dhe pa u kthy në shtëpi se e kam marrë diplomën, e kam vendos në xhep të përkthyer nga Rushdi Shabani të medreses dhe i kam thonë familjes se une shkoj në Greqi, punoj, mjetët të cilat do t'i të boj, nuk do t'i kthej në familje, po nuk do të kthehem pa e kry fakultetin e studimeve islame dhe të furnizohem me dituri. Këmgullje veçan kjo, këmgullje veçan për me nëzon dhije. Hoq po du më të nguc pak, feja islame për në lem brapa, feja e prapambetoris, qështë në zitë ty feja pikrisht më bu autori të këtyre vëllime, pak për thom me hajgare, me sarkazm, se për në akuzojnë shumë që feja prapambetore, feja në lak ashtu, të ka bo doktor shkencet. Shiko, medresantët, po edhe ata të cilët e kryjnë shkollën e mesme, kur të aplikojnë në për fakultete, gjithmonë e kanë të ndame shkencat egzakte dhe shkencat shoqërore. Mi po gabojnë me këtë aspekt, se edhe shkencat shoqërore janë shkenca egzakte. Mi po, nëse matematika, fizika, biologjia janë shkenca egzakte, në shkenca egzakte muslimanët janë lapidar, apo janë flamurtar, apo janë zbulus të gjitha shkencave egzakte. Sa i përket shkencave shoqërore, muslimanët në këtë shekull vetëm kanë betë mbrapa, po jo nga shkaku se ato shtete kanë qenë shtete islame, por nga se ato shtete janë shtete laike,
që do të thotë kur është shkëput feja nga shteti, atëherë vendet islame, po edhe tek ne kanë vetë mbrapa. Po shkencat shoqërore janë shkenca egzakte, nuk janë shkenca jo egzakte. Po sikurse disa prej bimëve për çdo vit bën fryte, ka disa prej bimëve për çdo 5 vjet bën fryte, edhe në shoqëri mundet me zgjat 50 vite, që një shoqëri me u reformu, me u zhvillue, kështu që populli ynë kur është shkëput prej fesë, ka mbet i prapambetur. Ndërsa sa ka qenë në fen islame, populli ynë ka qenë prej popujve i cili ka dominue në Ballkan. Nuk ka qenë i shtypur, por në momentin kur normal jemi okupue, lirisht mund e me thonë, nga Jugoslavia, apo nga mbretëria serbo-kroate slovene gjatë viteve 1912-1941, atëherë populli ynë ka stagnu. Edhe pastaj, edhe pas vitit 1945, hoxhallarët kanë qenë të parët të cilët e kanë marrë ditarin dhe prej arsimimit fetar në xhami kanë kaluar në arsimimin e shkollave fillore në shoqëri. Dhe prej tyre pastaj kanë rezultuar gjeneratat e para të në vitin 1974, kur është hap Universiteti i Prishtinës, atëherë kanë filluar veç populli jonë që të zhvillohet, po normal Jugosllavisë nuk i ka konvenu kjo. Shqiptar të ditur s'ka dasht, po. Ashtu ne. Si hoq, kur nisët aktivitetin tuaj, veprimtarinë tuaj si hoq, për çfarë kohë deri në çfarë kohë? Normal, unë në vitin 1996 kam fillu detyrën e imamit në Kaçanik, po posa kam fillu detyrën e imamit, normal kam vazhdu edhe me provimet postdiplomike, po pastaj nuk them se kam ndërprej provimet postdiplomike, pasi që i kam kry provimet postdiplomike, posa jam kthye përsëri në vitin 1998 në Kosovë, prap ka fillue pra ushtëria çlirimtare e Kosovës të dalë në skenë. Të gjejmë pjesëtar të saj, po. Paralelisht kësaj, edhe kam qenë imam, po edhe kam fillue që të marrë pjesë aktive për të u kyçur në ushtërinë çlirimtare të Kosovës, dhe kjo ka qenë për mua jeta më e lavdishme, të në vitin 1999, në vitin 2001 ju kum bashkangjitën ushtërisë çlirimtare të Kosovës dhe asaj kombëtare. Nuk më kujtohet që përmend në vitin e diplomimit si doktor shkencës, diplomuar në Kairo? Në vitin 2004 në Kairo. 2004 në Kairo. Kontributi juaj dihet edhe para luftës çlirimtare, po gjatë luftës çlirimtare në Kosovë dhe në Republikën e Maqedonisë së Sotme, periudhë. Cili është kontributi juaj si pjesëtar i UÇK-s, edhe si hoq, kuptohet paralel? Normal, të gjithë imamët në Kosovë, po edhe në Maqedoni, secili në mënyrën e vet ka kontribue në rend të parë në mobilizimin e ushtërisë çlirimtare të Kosovës, ashtu edhe me penë, edhe me pushk, po edhe në mobilizim, edhe në përkrahje, edhe në të gjitha format. Po une nuk kam dashur që të kontriboj vetëm me fjalë, për këtë arsye kam shkruar këtë libër vepra, kam dashur që ta dëshmoj se nga 6236 ajete të Kur'anit, gjithmonë kur përmendet besimi, amenu, përmendet amilu salihat. Pra gjithmonë besimi ndërlidhet me veprën e mirë. Kështu që unë kam dashur që vepra e cila ka qenë në teori, pastaj edhe në shkrim, ta jetësoj edhe në praktik, dhe ju kum bashkangjitën ushtërisë çlirimtare të Kosovës, normal edhe kam qenën komandant i UÇK-s, po tek ne komandant e konsiderojnë çdo komandant, po kemi komandant të skuadrës, pastaj kemi komandant të togut, pastaj kemi komandant të kompanisë, e unë kam qenë komandant kompanie në ushtërinë çlirimtare të Kosovës, të kombëtare. I keni shkruar edhe
çlirimtarëve, keni shkruar edhe dëshmorëve. E nisim me atë librin tuaj të parë. Cili ka qenë libri juaj i parë që keni shkruar dhe keni botu për të vazhduar tek pjesa e atyre librave që keni shkruar botu sot? Vepra përbohet prej 70 librave. Po janë të ndarë në 17 vëllime. Libri i parë në këto vëllime është libri besimit, për të vazhduar në librin Mellaçet e Zotit, për të cilat ju shpjegova krejt roli, detyrat, veprimet e mellaçeve, pra është libri Mellaçet e Zotit. Po pastaj e kam përfunduar duke ju përkushtuar shokëve të mi të luftës, pra dëshmorëve të Rakosit në Kaçanik, dhe kam shkruar librin Dëshmorët e 9 prillit në Rakos dhe në lagje të re, në të cilën ofanziva apo betejë kam marrë pjesë, dhe shokët të cilët kanë rënë dëshmorë, me të cilët kam pas jo vetëm komunikim, po edhe bashkëveprim, edhe angazhimin, edhe çdo gjë kemi bë bashkë, pra për organizimin e luftës në UÇK, kanë rënë dëshmorë, jam kushtuar atyreve, e në veçanti në libër i veçantë është për Fadil Çakën, pra për komandant Sharrin. Normal ai ka rënë dëshmor me djalin, me vëllaun e tij, po në të njëjtën kohë edhe baba i tij, edhe nana e tij kanë rënë dëshmor. Që unë gjithmonë kam thënë, është gabim që të ndahen dëshmorët edhe viktimat, sepse dëshmorin komandant Sharri e ka edukue baba i tij dhe nana e tij. Kështu që unë më shumë i konsideroj dëshmor prindërit të cilët i kanë edukuar fëmijët e tyre për me ra dëshmor se vetë dëshmorët. Dhe normal e kum përfunduar me kujtime lufte. Jeni edhe prozator, shkruani edhe poezi. Të mbetemi tek pjesa e luftës. Dihet numri saktë i viktimave, përgjithësi të vdekurve, qofshin ata ushtarë, çlirimtarë apo edhe viktimave kasanikët me rrethin nga lufta e fundit? Ka ndonjë shifër të saktë? Unë nuk i kam këto statistika, jo se nuk jam marrë, jo se nuk i di, po këto ja vlojnë atyre të cilët mirën me statistika, sepse mundem me gabu në ndonjë shifër për mos me i hi hak. Përgjithësi e pata. Tek libra ku keni shkruar për dëshmorët e 3 majit ata, po? Për dëshmorët e 9 prillit. 9 prillit, po, më falni. Aty në janë të gjithë 63 dëshmorët. 63 dëshmorët, edhe ushtar, edhe dëshmor civil. Pra aty bën pjesë 63, vetëm për një ditë kanë ardhur dëshmor. Vetëm në Rakos dhe në lagje të re. Ndërsa nëse shkojmë te varreza të dëshmorëve në Kaçanik, pas përfundimit të luftës, numri aty ka arrit në numrin 94 dëshmorë. Edhe sot lirisht mundem me thonë 100 dëshmorë. Ndoshta edhe ndonjëri atje këtu, duke mos i llogarit dëshmorët të cilët janë në Han të Elezit, që në atë kohë pra kemi qenë së bashku edhe në Kaçanik dhe në Han të Elezit. Vepra, apo flasim për veprën, për gjitha fillimet nga pak, apo po flasim për fikun, për cilën po don me ndak pjesën më të madhe të kohës. Meritat janë padyshim për të gjitha, apo do të vazhdojmë për veprën, pasi që vëllimi i parë përbahet për besimin, vëllimi i dytë bën pjesë për ibadat, pra për fikun e namazit, të haxhit, agjerimit, po në të njëjtën kohë edhe për fikun e zekatit. Ndërsa me njëherë vëllimi i tretë vazhdon me tregimet për fëmijët që gjyshja apo prindi, nana, brenda 365 ditëve ka mundësi për çdo natë të ja mësoj fëmijës një tregim nga Kurani, nga hadithi, nga jeta e sahabeve, apo nga historia e lavdishme e historisë islame. Kështu që vëllimi i tretë është vëllimi për me eduku fëmijën me tregime nga Kurani dhe nga hadithi. Pastaj për të vazhduar në vëllimin e katërt. Normal, vëllimi i katërt vazhdon me tër jetën e njeriut, se çdo njeri në botë, po edhe ne lindim, jetojmë, martohemi dhe vdesim.
kështu që i kam përmbledh 3 libra, emërtoni fëmijët me emra të bukur, me fjalë tjera rregullat e lindjes së fëmijës, të drejtat e fëmijës në islam, kuptohet, edhe pastaj emërtimi i fëmijës dhe në këtë vëllim ban pjesë edhe nata e dhëndërisë. Unë me qëllim nuk e kam emërtue pra dita e martesës, po e kam titulluar nata e dhëndërisë me qëllim që të jetë dita e vdekjes dhe e varrimit, libra e fundit. Nga shkaku se çdo njeri lind, pastaj edhe martohet për të shtu lloje njerëzor, e që edhe populli jon ka nevojë pra që të riprodhohet apo që të zhvillohet. Për këtë arsye gjeneratat e reja të dinë rregullat e natës së dhëndërisë në islam. Pra duke filluar edhe për fejesën, po edhe për natën e dhëndërisë, edhe rregullat e martesës. Dhe në fund pra përfundon vëllimi me ditën dhe vdekjen e varrimit, që unë e them me jo me krenari, po nuk e them edhe me keqardhje. Muhamedi a.s. në hadith ka thonë një prej shkencave e cila do të harrohet para ditës së gjykimit është edhe trashëgimia, që në islam konsiderohet farz. Pra ashtu siç e kemi farz namazin, ashtu e kemi farz trashëgimin. Mirë po populli ynë shumë pak e ka praktiku trashëgimin siç paraqet në rregulla islame. Dhe e kam shkruajt librin Trashëgimia për fillestar, që ta ketë çdo fillestar në shtëpi, po edhe trashëgimia shkencë islame, me qëllim që imamët dhe ata të cilët e studiojnë islamin që të trashëgohet pasuria ashtu siç shihet në shariatin islam. Dhe një vëllim është i parapam për trashëgimin. Hoxha nderuar, librat ku mundna me i gjetë, ku mundna me i ble, ku mundna me shërbim me ta, ku mundna me përfitu prej tyre. Përveç faqes në internet, ose nuk do të përmenim, në Facebook e keni doktor Muslim Urbani faqen ku njerëz që janë të interesuar për dije mund të ndjekin dhe mund të përfitojnë dije, po librat konkretisht pjesën fizike të librave ku mundna me i gjetë, ku mundna me shërbim me. Unë e tregova edhe më herët sfidat apo peripetit para lufte për çështjen e furnizimet me literaturë e cila më ka mungu. Më kanë ndihmuar shokët, dashamirët në të kaluarën, që ndonjëherë në një libër për 50 faqeve e kum botu, e një libër tjetër për 100 faqeve e kum botu. Mi po për shkak se kanë kontribu me fjalë tjera, më kanë ndihmu, e kam ndi veten të dobët që të mirën me shit blerjen e librave. Kështu që pasi që i kum kompletue të gjitha këto, e kam marrë një iniciativë tjetër, sepse dora e djathtë ka nevojë për dorën e majtë. Ndash për me e pastru, po ndash për me punu, ndash për çdo gjë tjetër. Dhe aseti më i madh i shoqërisë sonë është se kemi mendje të pastërta dhe kemi kapital të pastërt. Dhe nëse bashkohen pra aspekti material me atë që e kemi asetin e kam për qëllim të zhvillimit mendor apo të aftësisë të popullit ton të bashkëveprojnë. Kështu që libri vepra nuk shitet dhe nuk do të shitet. Ndoshta dikush ban pyetje po si me u furnizu. Në Facebook e kam shkruajt ai i cili kontribon për 2 komplete, një e merr ai, një më mbetet mu. Kjo nga shkaku se shoqëria aksionare e cila zbatohet në perëndim e ka bërë që perëndimi të zhvillohet. Se mendja dhe pasuria janë bashku dhe ato janë zhvillu. Dhe unë dëshiroj që shoqëria aksionare e cila buron prej fesë islame, që perëndimi praktikën e fesë islame e zbaton, ndërsa besimin e fesë islame nuk e zbaton. Ndërsa ne praktikën e fesë islame nuk e zbaton, ndërsa besimin dhe adhurimin e zbaton. Për këtë arsye edhe du me mbjell
një proces apo një veprimtari të bashkëveprimit të material me ati mendor. Për këtë arsye edhe libri Vepra, shtypi kushton 30 euro. Vetëm shtypi, duke mos e llogaritën shkrimin e kohën e shpenzimet ato duke mos i llogarit, po ai i cili kontribon 60 euro, ai e merr një komplet dhe unë e them kontribim apo kontribut për botën tjetër, sepse ne siç kontribojmë për njëri tjetrin në këtë botë me u zhvillu, duhet të kontribojmë me njërin tjetërin në shoqëri aksionare për botën tjetër, që në botën tjetër edhe ata të cilët kanë pasuri të shpërblehen, edhe ata të cilët kanë njohuri të shpërblehet. Dhe kjo nuk ka të bëj vetëm për fushën e fesë islame, por nëse shoqëria jonë investon të studentët në lëmit e mjekësisë, biologjisë, shkencave tjera, ne prap mund të jemi në nivel jo ballkanik, jo evropian, po edhe në botror për zbulimin edhe të shumë çështjeve të cilat ende nuk janë të zbuluara në botë. Një mundësi e mirë kjo për me kontribu nëse ta kanë rrjedhse. Me pak pare, me i bo dhërat dikuj një libër, me i bo vetës, edhe dikush kur lexon neve me na shkru se vapit. Hoq kemi edhe pak ko, jo shumë. Do të flisni pak për fikun, edhe pastaj për fund porosin, tuaj për e përmendet, sfidat e përmendet, ato në për cilët keni kalu për dije, po në fund edhe porosin se çfarë të bëjnë rinia sot, nga ajo që keni bërë ju, sepse unë jam i bindur që sakrificat që keni bërë ju dikur sot rinia, si shkërmenja me bo, po cilat do t'ishin pasojt. Flasin fillimisht pak për fikun. Kur isha në Kairo, normal jam regjistruar në ligjin islam, me fjalë tjera në jurisprudencën islame. Shumica prej neve mendojnë se jurisprudenca islame ka të bëjë vetëm me adhurime. Kjo nuk është e vërtetë. Jurisprudenca islame ka të bëjë me adhurime dhe në jetën e përditshme. Mi po shkenca e cila mirret me fikhun është usuli fikhu. Kështu që pas kryerjes së shariatit islam, unë kam fillu, apo me fjalë tjera jam specializu në usuli fikh, dhe ajo që ka më së shumti na mungon në shoqërinë tonë është se nuk kemi njohuri për usuli fikhun. Me fjalë tjera, nuk kemi njohuri për bazat e ligjësimit të ligjeve islame. E usuli fikhu është një prej lëmive e cila përbahet apo e cila ka të bëj me çështjen e adhurimeve, pra namazin, zakatin, haxhin, mi po është edhe pjesa tjetër e cila ka të bëj për jetën e përditshme. Për këtë arsye dhe kam përkthyer nga Vehbetu Zuhejli, përbëhet prej 3 vëllimeve, dhe në këto 3 vëllime pra janë ligjet, me fjalë tjera baza apo rregulli apo ligji islam, Kurani, hadithi, ixhmai dhe kiasi, analogjia. Mi po vetëm me këto nuk mjafton për të sqaruar një ligj islam. Pra nevojitet edhe baza tjera, e prej tyre pra është ajo interesi i përgjithshëm. Dhe në kohë të sodit, maslahatul mursel, që është ligji i përgjithshëm, apo ajo më e mira e mundshme, atëherë nevojitet vëllimin e dytë dhe të tretë, pra të usuli fikhut, kuptohet edhe 8 baza tjera, nga të cilat lirisht mund dhe me thonë të gjitha shkencat e jurisprudencës apo jurisprudenca në botë bazohet në usuli fikhun islam. Sa kohë është dashur përthimi të libre, po gjendërum? Unë nuk mund dhe me thonë me kohë saktësisht. Me vite po, sigurisht. Ashtu ne, por mund dhe me thonën se sa i përket veprës, kjo do me thonë është një periudhë 25 vjeçare. Me njerë pas luftës, për të mos thonë para luftës, se edhe gjatë studimeve kum pas dëshirë me shkrujt, pa atëherë kum pas mendu se është e pamundës që të botoj një libër. Mi po pasi kum përfundue pjesën më të madhe të librave autoriale, atëherë 2 vite të plota më ka kushtue
për usule fikut të Vehbet Zuhejli dhe 2 vite të plota e kam përkthy tefsirin apo komentimin mesatar të Vehbet Zuhejlit që përbohet prej 11 vëllimeve që shpresoj edhe tefsiri i Kur'anit prej 11 vëllimeve të botohet së shpejti. Amen, dërsa të mandishëm. Është bisedat e mira të këndshme frytëdhënëse se shkojnë shpejt, fatkeqësisht se koha është e tillë e kufizuar. Një porosi të fundit, cilat do qoftë ajo për kolegët tuaj imam, për lexuesin, për ata që shkruajnë rreth dijes vlerës mësuesit, dijes e kështu me radhë. Një porosi përfundimtare. Ndoshta nuk e teproj me thonë se ajeti i parë kuranor nuk ka zbritur fale namazin. Se ti mundesh me fal namazin, po nuk ke njohuri si me fal namazin. Ti mundesh me agjeru, po nuk ke njohuri kohën e fillimit të iftarit, apo kohën e fillimit të agjerimit në sifër, po ashtu edhe rregullat e haxhit. Për këtë arsye Zoti i Madhëruar nuk i ka thonë Muhamedit a.s. lexo për namaz, lexo për agjerim, lexo për zekat, po i ka thonë në mënyrë generale. Ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Lexo në emrin e Zotit i cili ka kriju ty, po ka kriju edhe çdo gjë në ekzistencë. Dhe mesazhi im për të rit është që të mësojnë, përpos kësaj edhe të shkruajnë, sepse nëse një njeri betohet në diçka, tregon në rëndësinë e asaj. Po kur Zoti betohet në diçka, tregon në rëndësinë dhe vlerën e asaj çështje. E Zoti i Lartë Madhëruar është betu në unë, pra në shkronjën në. Pastaj wal qalami wama yasturun, është betuar në lapsin dhe në çdo gjë që ka shkruar. Po mos të kishin qenë të shkruara shkencat e mëhershme, ne ka qëndash të fillojmë kjo gjenerat prej fillimit. Dhe njeriu nuk do të kishte arrit shkallën e khalifetun fil ard. Khalifetun fil ard do të thot me e menaxhu tokën, me e qeveris tokën, me e udhëheq tokën. Dhe këtë unë e baj analogji dhe mesazh për të rit, nëse dëshirojmë ta menaxhojmë shoqërinë tonë, shtetin tonë, atdheun tonë, vendin tonë, atëherë duhet të lexojmë jo vetëm shkencat fetare, po edhe ato shoqërore, po edhe në të njëjtën kohë duhet të shkruajmë dhe t'ju lëmë gjeneratave të ardhshme që karavanin të cilën e kanë filluar gjeneratat e ardhshme për përmbylljen e pavarësisë së Kosovës, ta çojnë deri në fund në zhvillimin e vendit tonë, atdheut tonë të Kosovës, dhe kjo nuk arrihet ndryshe përpos me lexim dhe me të shkruar. Faleminderit. S'po heq kur gjallë lutjeve tuaja dhe këshillave tuaja për përsive tuaja, po të falenderoj janë nga zemra, dhe Zoti i Madhërisht që të shpërblej për udhën që ke bërë dhe për këtë vepra pa dyshim që do të shpërblesh. Faleminderit shumë njerëz, Zoti nderoft edhe do të kisha kënaqësi që kem prapë në studio herave tjera. Faleminderit, Zoti ju shpërblej. Qëndroni me ne të dashur shikues dhe dëgjues. Misioni Fundjavë me Profën vazhdon çdo të premte me mysafir e tema të ndryshme. Unë uroj që nga ky takim i sotëm, nga kjo bisedë e këndshme e sonshme, përfitues të jem rreth parë unë, pastaj gjithë ju që po na ndeshni në radio, në televizion, mos harroni, u përmend rëndësia e librit, u përmend rëndësia e dijes, u përmend rëndësia e jetës të parë kënore lexoni libra të tjera të tjerë libra dhe kështu bëni të dobishëm për veten dhe për të tjerët. Pas ju shqendroni me ne jemi gjatë gjithë kohës me juve deri në takimin tonë të radhës. Selam aleikum dhe mirë mbetshit.